Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. 7. 18. 18. 11. Державі. Державі. Це найстаріте. Це найстаріте. На Балканах. Дивіте. Дивіте. Дивідано. Дивідано. Вітамін збирає. Дякую. Дивіті. Дивіте. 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 Дивідано. Дивіте. Дивіте. Dita, ditke, ditke, mai spirt. Stefan Bardhi. Prandaj, vëllezër, pa hapim shkolla tona. Malkim. Që të rojmë, të mbrëllësojmë e të lumturojmë. Malkim. Me të shenjtëruarin e me të lartin qëllim kemi Shqiparin. Malkim! As një Malkim nuk e se atoj që punon për më mëdhen. Dërgojnë i fëmijët në shkollën e vashave. Qandarë, zaptie, fare keqe, të pristi! Se të gjithë flasin për mësonjtore e Shqipe. Aha, të gjithë flasin, aha. Ti Shqipëri më jep ndesh. Më jep emrin Shqipëtar. Zemrën ti ma gatove. Plotë me dëshirë e zjarë. Mësonjë se kur do ta fillojnë shkollinë? Nesër. Nesër, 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 nesër. Që të lozi? Thank you.
ajo? Qfar për? Pa u thara koma plaga e kësaj dore, kjo dorë do të marr hak. Ka ajo do të paguaj, zonjushe. Si nuk të shtira dot në dorë, Stefan Bardhi. Duhet lemruar me njërë valu i manastirit. Për të ndryshe... Komitët të paguajnë vetëm me plumba, hirsi. E ti këta e di fort mirë. Mos bëjmë katë njëriu i perëndis. Se do të përpijnë flakët e ferit. Do të t'japë florinjë. Sa të bësh këtë ndi për jetë jetëve. Folezën tuaj? E pamë! Tani ne do të ngjitemi lart në male, po do të vim prapë. Këtë rallë ne ju sollëm më sonjtore. Por rallën tjetër, e dini se çdo t'ju sillim? Lirin! Çfar? Lirina!